Mirë, jemi rikthyer sërish drejt për së drejti në studion ABC Live dhe duke qenë se ditën e sot me datën 28 korrik shënohet edhe 100 vjetori i marrëdhënieve diplomatike të Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm para pak minutash ndoqëm dhe eventin e zhvilluar në Teatrin Operës së Baletit ku ishte pranishëm ambasadori amerikan Yuri Kim, kryeministri Edi Rama apo edhe presidenti i Republikës zoti Bajram Bega. Ndërkohë që pikërisht për këtë raport të marrëdhënies mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara, un kam të ftuar në studio diplomatin dhe ish ambasadorin zotin Lesh Kola. Përshëndetje dhe mirë se vini. Mirë se gjetëm. Faleminderit. Dhe jo më kot, sepse un kam një libër në dorë, që në fakt duket goxha voluminoz, dhe është i bërë nga ju, i realizuar nga ju, 100 vjet me Shqipërinë. Marrëdhënia që bashkë Shqipëri përmes dokumenteve të Departamentit Amerikan të Shtetit 1880-1980. Pra, unë kam librin, nëse edhe kamera na ndihmon ta fokusojmë. Atëherë, unë thashë që ka voluminoz dhe me të vërtet është. Tani, çfarë përmban ky libër? Ka është mirëfilli i studim, ka dokumenta, ka fakte, çfarë gjejmë këtu? Ai është i libër me dokumenta, i bazuar në dokumentat e Departamentit Amerikan Shtetit, ekskluzivisht, ku përmban qëndrimet e qeverisë amerikane për 100 vjet, nga 1810 deri në 1990. Këto e kemi hasur diku tjetër, apo janë për herë të parë vetëm? Unë nuk e di, më më kanë ardhur në rrimbet postës zyrtare të Departamentit të dokumenta, i kam parë, i kam renditur dhe jemi para këtij fakti. Si thoni ju, është një libër voluminoz se të tilla kanë qenë edhe qëndrimet amerikane ndaj Shqipërisë, sikur në kohën kur ishin prezent, ashtu edhe në kohën kur mungonin, por nuk e larguan kurrë vëmendjen ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve. Po, nga gjithë kjo përpjekje juaj për të nxjerrë kaq shumë fakte, dëshmi etj., ka ndryshuar diçka ose del diçka e re në dritë për qasjen që ka pasur SBA ndaj Shqipërisë në periudhat caktuara? Po ka shumë gjëra që dalin dritë, por më rëndësishme është që aty dalin dritë qëndrimet vijuese amerikane për Shqipërisë dhe shqiptarëve në epoka të ndryshme të historisë. Ato datojnë drejtë dje, thoj që datojnë mas pavarësisë. Mua më rezulton që interesi amerikan, diplomacisë amerikane ka qenë edhe përpara pavarësisë dhe konkretisht që në 1810-ën kur diplomatët amerikan të akredituar në Vjenë raportonin për situatën në rajon në ndërtadhe për Shqipërinë, për shqiptarët, për situatën e krijuar mas Kongresit të Berlinit dhe konferencës së ambasadorëve të Londrës, reagimin e shqiptarëve, mobilizimin e tyre për pavarësi nga otomanizmi e tjera. Kështu që ky ka qenë një interes. Dhe ka vijuar pastaj me gjithë epokat historike. Po, aty janë gjithë dokumentat zyrtare amerikane të referuara në rrëmjet burimeve të tyre zyrtare për qëndrimin e Shqipërisë, për uzimet që japin për ambasadat e tyre, si misionet diplomatike, kur kanë qenë në Tiranë, ashtu edhe misionet e tyre diplomatike në Europë, në vendet shqipe e tjera. Ajo që bën përshtypje është domethënë dhe hamendjet lidhe që me qëndrime që ka pasur SBA gjatë periudhës së diktaturës komuniste në vendin tonë. Nga ky libër, nga ky studim, çfarë del në dritë për qëndrime apo shqetësimet amerikane në Shqipëri për atë periudhë? Qëndrimet amerikane për periudhën e diktaturës duhet të kuptojnë se kanë qenë të reduktuara. Nuk kanë qenë të drejtë për drejta në rrëmjet kontakte, po kanë qenë qëndrimet të trajtuara në rrëmjet analizave të tyre, në rrëmjet takime me delegacionet tjera ndërkombëtare, si dhe në rrëmjet përgatitjes e studime, si duhet të operojnë me qëndrimet ndaj këtij veni, në radhë parë për të ofruar të, si thonë aty, me venet jo të ngjashme, se ne ishim pjesë e një bloku lindor, dhe ata bënin strategjitë e tyre, taktikët e tyre, si për të operuar, për të ofruar këtë vend, për të punuar jo me udhëheqjen, por për të punuar me Shqipërinë dhe me shqiptarët në rajon. Ju sillni në fakt dokumente të presidentëve të ndryshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo jo, dhe takimi që mund të kemi pasur me homolog shqiptar edhe ku ka qenë fokusuar takimet mes tyre, interesat që kanë pasur në atë periudhë. Jo, nuk ka dokumentet të presidentëve amerikanë që kanë pas takime me shqiptarë. Ka intereset të presidentëve amerikanë për Shqipërinë.
Ata fillojnë për shembull me ngjarjen madhore të konferencës së paqes me presidentin Wilson, ku ai mbrojti parimin e pavarësisë dhe vendosjes së popullit. Cilët president sillni këtu? Sa president? Po janë, sa kanë konstatuar, janë 4 president. 4. Po, presidenti Wilson, presidenti Roosevelt, presidenti Kennedy, presidenti Nixon. Në epokët ndryshme të historisë. Për shembull, presidenti Wilson dihen qëndrimet e tij të mbajtura në konferencën e paqes për Shqipërisë, për pavarësinë e Shqipërisë, për denoncimin e traktateve famkeqe të fuqive europiane që ishin në kurriz të shqiptarëve dhe me benefite për fëmijët tanë. Presidenti Roosevelt interesohet mas luftës dytë botërore në një moment sepse Shqipëria nuk është e ftuar në konferencën e FAOs. FAO është organizatë ndërkombëtare e ushqimit që bëhet në San Francisco. Dhe sekretari i shtetit i raporton atij që ne nuk kishim autoritet e ftonin sepse akoma Shtetet e Bashkuara nuk i kanë ndërprerë marrëdhënien e monarkinë dhe ajo është e pushtuar aktualisht, ishte e pushtuar nga fashistët. Po nga dy presidentet autoritet, kur përmendemi? Kur do? Nga dy presidentet e tjerë, kur përmendemi? Presidenti Kennedy përmendet nga viti 65 në i takim me ministrin e jashtëm grek, ku ai interesohet për marrëdhëniet e tyre me Shqipërinë dhe çfarë mendonin ata për Shqipërinë dhe situatën atje. Në fakt, ministri i jashtëm grek e orienton nga interesat Greqisë dhe problematikat që kishim neve dhe duket del aty sikur delegacioni dhe ai vetë nuk ishin shumë të kënaqur me përgjigjen që ose informacionin që ofroi ministri i jashtëm i Greqisë. Kur flasim për këtë mbështetje Shtetit Bashkuar ndaj Shqipërisë për gjatë gjithë kësaj periudhe, ka një episod më interesant, një ngjarje apo një datë të caktuar se kur tregohet kjo përkujdesje e Shtetit Bashkuar ndaj Shqipërisë? Po datat janë fiksuar në histori. Radhë parë është konferenca e paqes 1919. Qëndrimit e presidentit Wilson dhe delegacionit amerikan atje. Vjojnë pastaj me vendosin e marrëdhënie diplomatike 100 vjet më parë, me interesin amerikan për zhvilluar marrëdhëniet dhe për të ndjekur edhe vendet e tjera europiane mbas pranimit të Shqipërisë në Ligën e Kombëve. Pastaj vjojnë me periudhën e monarkisë, marrëdhëniet e tyre pozitive që kanë pasë gjatë pse periudhe, ku fillojnë edhe në nënshkrimin disa konventave dhe traktateve marrëveshje dypalëshe, të cilat për fatin e keq u bën edhe shkaku kryesor i mosnjohjes së qeverisë Shqipërisë pas luftës dytë botërore dhe i largimit të misionit përkohshëm amerikan nga Tirana. Pastaj janë edhe elementet tjera të kanë ndjekur me shumë vëmendje të gjitha qëndrimet dhe politikat e Shqipërisë me fqinjet, problematikat që ne kemi pasur me Greqinë, për çështën e ligjit luftës, për çështën e planeve të tyre për të pushtuar Shqipërinë në 49-ën, ose për të krijuar konfederata, problemet që kemi pasur me Jugosllavinë, Malin e Zi, problematikat me Italinë gjatë konferencës së paqes dhe në shkrimin e traktatit paqes me Italinë nga fuqitë europiane të dalë mas luftës së dytë botërore, e tjera, janë të gjitha. Pastaj gjatë luftës sot, thash, ka qenë një qëndrim më shumë vëzhgues, analizues dhe trajtues në jo të drejtë për drejtë, në mënyrë të tretë. Një moment me rëndësi për mua është që e kam parë, ka qenë edhe një tentativë e qeverisë Hoxhës në atë kohë për të rivendosur marrëdhëniet. Ka një moment që ishte ambasadori Behar Shtylla, që ishte edhe ministri i jashtëm më pas, kontakton delegacionin në misionin amerikan në New York dhe i kërkon një takim zyrtar të Departamentit të Shtetit. Në atë kohë, ambasadori jo nuk mund të lëvizte jashtë New Yorkut dhe profesorët e departamentit erdhën në New York për ta dëgjuar dhe ai shprehu dëshirën ose kërkoi mendimin e që zyrtarëve amerikan për çfarë mendojnë për të rivendosur marrëdhëniet. Momenti ishte që ajo analizu nga qeveria amerikane dhe asnjëherë nuk u kthye ndaj përgjigje, sepse ato prishin përgjigje për çfarë ishin larguar nga atje. E para ishin komportimi ideologjik i qeverisë, pastaj edhe mosnjohja në mënyrë të njëanshme e traktateve, marrëveshjeve që Shqipëria kishte nënshkruar me Shtetet e Bashkuara gjatë periudhës monarkisë.
Me e kuptoj. Ambasador, vjetëre e gjatë gjithë saj periudhe, për shembull, nga studimet që keni bërë ju, këtë dhëna që dispononi, edhe nga eksperienca juaj dhe njohje që keni kundrejt kësaj fushë dhe këtyre çështjeve, ka një intensifikim të marrëdhënieve të Shtetit Bashkuar me Shqipërinë, kjo nisur nga shumë faktorë, zhvillimet, luftrat, ngjarje të rëndësishme që mund të kenë ndodhur, por ka intensifikim vit pas viti? Absolutisht. Ka intensifikim, sepse marrëdhëniet kanë kaluar nga periudha fillestare, studimi, njohja, pastaj avancimi i tyre në rrimjet dërgimit përfaqësuese diplomatik, misione diplomatike amerikane këtu, derisa ata janë shputur, janë nënshkruar aktet ndërkombëtare në këtë vend. Ka patur një faktor edhe komuniteti shqiptar që jetonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat ka qenë gjithmonë pro vendit tyre dhe afër politikës amerikane për ta nxitur qeverinë amerikane për të zhvilluar marrëdhënie dhe për të qëndruar edhe afër kauzat të kombit tonë, të shtetit tonë. Si delegat mirëfill për të lëkuar. Por një gjë që është lineare, për mua që më ka bërë shumë përshtypje dhe e tham me shumë krenari, është se qëndrimi i Shtetit Bashkuara, qëndrimi zyrtar i Shtetit Bashkuara ndaj Shqipërisë, ndaj shqiptarëve, ndaj vendit tonë, ka qenë gjithmonë në mbështetjet tonë, gjithmonë pozitiv. Edhe kur ishin, edhe kur s'ishin në vendin tonë, edhe kur ne e kishim shtetin, edhe kur nuk e kishim shtetin. Edhe kur ne i përzum ata asnjëherë nuk u largun. Mbase ata kanë kuptuar se Shqipëria duhet ndihmuar më shumë prej shqiptarëve dhe ne kemi pas një vokacion gjithmonë perëndimor, kemi pas një vokacion gjithmonë pro-amerikan. Popull pro-amerikan. Një popull pro-amerikan që cilë demonstrojmë edhe sot. Dhe ata gjithë asnjëherë s'na u larguan ne, asnjëherë s'na praktikisin neve, edhe me politika direkte apo indirekte. Tani, puna për këtë libër besoj ka nisur shumë kohë më parë dhe qëllimisht është konkluduar më datën 28 korrik apo jo? Më thënë, jo, fix në ditën, ka qenë dje promovimi apo? Promovimin e kemi bërë dje, ka konciduar me 100 vjetorin, a është nisur... A, nuk ka qenë i qëllimshëm? Jo, nuk ka qenë as i planifikuar, as i qëllimshëm, nuk funksionoi unë kështu për të bërë gjëra të tilla. A është i nisur... Jo, dhe po tishte, nuk është dhe ishte... Jo, jo, po tishte një porosi, po tishte organizuar në tilë, shumë mirë do ishe, dhe unë nuk do tisha kundër, por nuk ka qenë i tilë në rasti konkretë. A i ka filluar vitin e parë, unë kam punuar me atë libër, i kam rënditur gjëra dhe qëlloj këtë vit. Ndoshta muajt e funit, unë kam punuar me intensivisht për ta konkluduar se ishte viti jubilar i 100 vjetorit marrëdhënie diplomatike. Dhe unë kisha dëshirë dhe arrita të nxjerr. Pas ka qenë një ngacmim i tillë në kuadër të 100 vjetorit. Tre vjet më parë, unë s'e kam menduar se... Do të apërfundoje pas tre vitesh, e kuptoj. Ndërko, ky është, mund e thash, libër goxha voluminoz, po kush mund të lexojë këtë? Atë mund të lexojë çdo lexues shqiptar. Po dikush të pasionuar pas historisë? Të pasionuarit mas historisë, të pasionuarit mas diplomacisë, të ri, të reja, por mbi gjitha mund të lexojnë dhe shqiptar. Qytetar të thjeshtë. Le ta lexojnë sepse aty do të gjejnë dokumenta origjinal me qëndrime bio të qeverisë amerikane ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve gjatë një shekulli. Është mirë që çdo kush nga ne t'i njohim të fakte, t'i dim të qëndrime, sepse kështu ne e para pasurohemi me informacion, e dyta bindemi se duhet jemi më shumë pro-amerikan, jo deklarativisht, po realisht. Me fakte dhe veprime. Absolutisht, absolutisht. Ambasador... Në rrimet tyre ata na bëjnë vërtet pro tyre. Unë të falenderoj shumë që ishe me mua sot. Faleminderit juve. Përgëzime shumë për këtë punë. Faleminderit juve. Dhe sa më tepër urime, nëse nuk i keni marrë pushimet, ju urojë pushime sa më të mbarë. Shumë faleminderit. Ju përshëndes. Faleminderit që ishe me juve. Dashur miq, ne shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak.